Përshëndetje të nderuar televizionistë, si zakonisht së bashku në edicionin informativ në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion. Kryetaria e bashkisë zonja Floriana Koka ka rezervuar këto ditë një pritje për numrin 2 të agjensisë turistike Apollon Travel Group, zonjën Nina Hornevel. Festa e Pashkëve Ortodokse ka sjellë rikthimin tradicional të emigrantëve në qytetin tonë, të cilët jetojnë dhe punojnë në Greqi. Një qytetar nga Ksamili denoncon OSHE-n këtu në qytetin e Sarandës mbasi ka 3 muaj që ka bërë pagesë për lidhjen e energjisë elektrike dhe ende nuk i është ofruar shërbimi. Policia e Sarandës ka vënë pranga një pronar të hotelit këtu në qytetin e Sarandës mbasi gjatë kontrollit në hotelin e tij në një nga dhomat ju gjetë rreth 22.5 kg lëndë narkotike të tipit cannabis sativa.
këtë ndjekim edhe disa informacionet e tjera nga Komisariati Policisë Sarandës. Në videolajmin e sotëm do të shihni një krijesë të çuditshme me një gjuhë shumë të gjatë dhe në ngjyrë roz. Ndiqni videon. Nderuar të rishikues, ndoqët edicionin informativ të ditës, ne ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionin e radhës.